Para ditën e sotme në të gjithë Durrësin ka munguar energjia elektrike. Operatori I sistemit të transmetimit njofton se si pasojë një avarie në sistemin e transmetimit të OST-s, është ndërprerë furnizimi në stacioneve të OST-s në rajonin e Durrësit dhe atë jug perëndimor. Për shkak të këtij problemi, OST-ja bën me dije se kanë mbetur pa energji rajonet që furnizohen nga këto nën stacione: Durrës, Fier, Vlorë, Gjirokastër, Sarandë, Përmet, Kavaj dhe Lushnjë. OST-ja njofton se po kryen veprimet operative për rikthimin e furnizimit nga rrjeti OST-s të nën stacioneve në këto zonë.